plot vite që ushtron profesionin e instrumentistës, respektivisht violinçelës. Mirë po karriera saj tani më është bërë e bujshme, për faktin që është kudo. Si profesoresh, si udhëhecës e grupit të saj muzikor, prezente kudo në shumë evente. Pra bëhet fjalë për Arzie Jusufi, e cila me një energji të madhe na rrëfejo se si nisi gjithçka për të. Fatmirësisht, unë jam e lindur në një familje të muzikantave. Baba im ka qenë profesori universitar i Londrës së solfegjit. Në fëmininë e hershme unë kam fillu domethënë me violin. Shkollën fillore kam mbaru për violin. Pastaj kam vazhdu në gjimnaz, diku në moshën 17 vjeçare. Ka ardhë, domethënë kam pas fatin që ka ardhë një profesor për herë të parë në Kosovë, Antonio Gashi, dhe jam dhënëse e tina. Dhe kam fillu violoncel në moshën 17 vjeçare, ku kam vazhdu studimet për violoncel, kam përfundu edhe masterin për violoncel, edhe dikur më vonë, të më thonë, fakt në hapat e partë të universitetit, unë edhe jam punësu si mësim dansë në shkollën e muzikës, me landën e violoncelit, edhe kam hap digën në Gjilan edhe në Ferizaj. Në vitin 2009 kam startu si mësim dansë e violoncelit, në 2012 kom startu edhe me eventet, dasmat, këto gradualisht, dhe më thonë duke shku çdo vete duke u ngrit. Kove të fundit jam bërë një tip shumë famous, e kërkume, edhe atraktive, normal. Do shta dhe gjinia, po edhe pjesa e interpretimit para audiences, dhe më thonë. Si pasaj, po se deshe profesionin, suksesi asnjë nuk është i garantuar. Gjë për të cilën Jusufi ka luftuar mjaftëshëm. Mendoj që duhet me dashtë profesionin shumë. Unë fatmirësisht jam shumë e lidhur shpirtnesh me violoncelin, edhe bëj me shumë knaci. Ekziston lodhja fizike, normalisht, por me dashninë e madhe nuk lodhën kur. Kam vërtet energji, kanë janë mendoj njerëzit që jam kështu super hiperaktive. Edhe ashtu jam, sa i përket profesionit nuk lodhën. Në muzikë çdo instrument e ka vështirësinë dhe teknike. Si violoncelli, si violina, si piano, lyp, kohë shumë edhe për pushtet. Duhet orë tana për me mujt me mri një nivel teknik e dikur edhe performus. I vetë një gjo që i dalon do shta instrumentistat, na mujt me mësu anë teknike krejt me një standard, është tana shpirtnore, do më pjesa e ndjenja dhe emocionale, dhe sa ti je lidhën me instrumentin dhe sa ti e dënë instrumentin. Kështu që për mu nuk ka orë, nuk ekziston ora. Koha është dhe më thonë veç ndrimi i datës dhe ditës. Shë që për dita janë fillon me violoncel edhe mbaron me violoncel. Frymëzim të gjithëgjim diku, nga familjarët, shoqëria apo kudo qoftë. Por Arzia ka një person të veçantë që ka pasur motivin më të madh prej ti. Realisht frymëzimi im është prej babit, që t'jem pjesë muzikës. E dyta kam pas fatin që kom trashigu prej Zotit talentin. E treta është puna. Bi gjitha këtë dedikim ndoshta familjes që më kam përkra, rrjetit shoqënor, nxënësave duke përfshirë, domethënë kolegëve, po ashtu është një sukses jam që më bën më ndje mirë. Është një arritje shpirtërore që kam mri deri në këtë pikë. Definitivisht këtë punë duhet shumë me dashtë, ka më shumë punë e dashni se sa përfitime financiare që njerëzit e mendojnë. Por të kush e gjen vetën më shumë aja? Apo në cilën sferë dhe punë e përmbush më shumë? Këtu jam on, në violoncel jam on. Ndoshta gjitha sfidat, gjitha gëzimet, unë i kam këtë i kalu për mes violoncelit. Jam një tip shumë energjik, komunikativ, si individ, mirë po vetja jam veç mbrana violoncelit. Aty du më thonë, këtë e kam si një lej psikologu, shoku, me cilën interpretoj. Shumë herë njerëzit ndoshta edhe më hetojnë bas tingullit, se është e vërtet që brendësia del. Kur ti je ma egrë, është një diçka që ty të shqetson, dhe kur je ma butësish, ma emocional, varë dhe më tonë, në birë në qërë është e pa mundur me lujtë gjithmonë me energjit njëjtë. Të qenurit profesoresh ka ato sfida dhe përgjithsit e punës, për të cilat Arzia në dha detaje. Unë jam një mësim vance, ma shumë jam friendly me ta, po jam edhe kritike. Jam prej aty në mësimdhënësve, cilat të më thonë bashkunoj shumë edhe falë tyne dhe mbojnë me haru çdo problematikë ose sfidë që unë balafaqohem në ato momente.
me nxënësa, jam çështja më afërt jam edhe e lartë. Është pak domethënë një përshkrim me u hamencu, pse? Jam shumë e drejtë për drejtë. Nuk i tham domethënë kur është keq, mi thon mirë. Ka raste që unë jam shumë friendly me to, afrohem, kam si shoqe, aq se mësuesja kam na kalu edhe mesin provim. Edhe thon çysh ti mund kelon provim aden? Mësuese çysh, te kelon veten, unë s'kam lon, më pas ushtruan të kisha kalu. Normal është një ndjesi ke tjetër sa i përket kur marr punë individuale. Unë e kam shumë më lehtë, nuk kam as frikë skenike as kujtë. Shumë më shumë kam frikë me nxënësa kur kam paraqitje. Domethënë, më duket që kam himrën aty në dhe çdo detaj ty në mua shqetëson edhe e di që jam shumë stres të madh. Kur përfundojnë mirë, është lumtur më shumë pse për veten nxënësa. Është një farë ndjenje që është nuk mundesh me përshku punën e mësimdhënies. Duhesh me dashum, duhet shumë përkushtim me punë, e ndonjëherë rezultatet nuk janë çat sa na bëjmë punën. Shkon, tani puna instrumentit shkon edhe me shkatësit që Zoti ja jep tjetrit. Ajo na rëfejo dhe për një nga projektet më të dashura dhe emocionale për të, që është edhe një lloj sensibilizimi për të gjithë. Pa tjetër, unë deri tash kam dasma të prenotume shumë. Në kuadrë të dasmave, shkoj edhe në eventet, dhe më thonë diskoteka, bare, në kuadrë kësaj përpus që e bëj si performuse, unë e kam edhe një band të femnave, këna kriju ka tash një vit bëhet, disa mujin, që shorë bëhet një vit, thirët Taria and Friends. Përpus kësaj, jam pjesë edhe korit të grave, që e falemderoj shumë Albine Kupin e cila e ka kriju korin e grave, Muza, edhe aty jam si violoncelliste, edhe shkoj me knaci shumë të madhe, edhe më bjen shumë mirë që ajo mu ma ka ofru këtë dhe në që t'jem pjesë e muzës. Nëse më lejoni, kësha pas që me prezentu pak korin muza, është i përbohan kërësisht prej grave të moshave të mesme, grave pensioniste mësuseve tona, grave të cilat, du më thonë, kanë marrë me aktivitetet për dikur kanë knu, grave të cilat ndoshta dhe janë të prekuna prej smundjeve të ndryshme, që është një muzikoterapi për ta, edhe mendoj që prej krejt këtyne aktiviteteve, muza është venin me cilin, du më thonë, më bërë mu një plëtsisht një riqenje. Do më thonë, me një pjesën emocionale dhe me shpëndamet të tjertë edhe me pa eksperiencën bukura. Shumë knaci dhe të ishte. Aty shef shumë gra, do më thonë që kanë kalu shumë sfida me pozitivitet. Edhe kur kam shku në korin muza, e kam pa vetën shumë të vogël. Asë një herë nuk e kam që vetën të madhe. Po kam pa fuqi e mbi fuqi të gruas. Që kanë të kalu loj smundje, loj sfide jetësore, edhe prap kam vullnet me u regullu, me ardhë i shep, janë vërtet knaci. E kësa, për këtë e falëndroj shumë Albina Jakupin dhe Molle, e cila ka marrë qëtë iniciativë, nuk është e letë me u marrë, se jena në hapa, po fatë mirësisht kem pas fatë, me cilën dhe më thonën, kur i muza ka shpërthy, ka depërtu shumë shpejtë. Është njësë me 100 hamëncime, a do të vinë, a do të hezitojnë. Në fillim, ndoshta ju ka duk njerëzve pa mundun. Kur kena bu koncertin e parë, ato e kena marrë gamën e madhe.